Me ofendim, ja. Se kisha për ofendim. E para dhe fundi tjerë që e bën këtë. Kaç për të? Avashmë ti. Jo, kaç për të. Po mirë, edhe ti e para e fundit tjerë. Jo, kaç për të. Ofendim se. Avashmë ti. Mund të bëjmë batuta gjëra, ja, ajo. Unë se kisha me ofendim gjithsesi. Ti duhet të përshtatesh. Unë se kisha me ofendim. Mos e zgjat shumë. Unë se kisha me ofendim. Po më që ndosh dashkë me u kap, atyre e ke problem. Pasi një problem. Ka limit ajo gjë. Ore, unë se thash me ofendim. Dim, po se thash me ofendim. Me gjitha të e pas ke një problem. Si ka problem, me emrin? Me mua. Me ty s'ka pasi problem, me emrin, po normal. Ti e pe që nuk ishte ofendim. Hajde, hajde. S'ka marrë tu të ofendoj ty. Ha? E ti gazi cik më më qetë o buri dhe otë. Më qetë. Po më qetë, jo, ajo së. Ti më qetë, se e gjithë këtë bu. Kjo është loja pse, ku do të mori seriozisht ai? Ai seriozisht. Jo. O Jul. O Jul. Bas, e mori seriozisht ti merrin do të vdesi në rrugë në motrë. Një sekond, një sekond. Meriton një sekond. Një sekond, një sekond, se mund të vdesi Lisi për rrugën, por në jetë nuk mund të marrësh gjithmonë gjërat që do. Meritoni me Riken, unë do pres Damaro. Mendimi im. Mjafto. Moni, mera të që do. Mjafto. Pra, që se lidhet meritoni me Riken, e eqim tre. Pa, tre. Urim, urim. Vazhdo. Ja. Vazhdo. E more ti personale me mua. E, ka mu ci, sekund, ta qëjmë din fund. E more ti personale me mua. Ka mu e. Unë përfshish dhe vetën ti në qësë do. Jo, absolutisht. Duja, paska, bon së një një kujkjo, hajde. Ta më folin sigur. Jo, jo, shiko, unë vetë. Jo, tjetër, tjetër. Por, nuk shof asenjë. Asenjë. Qa o bëj? Ta më t'i kotë. O, Rige, ke shefti. Përveç te edhe meritonit. Po, se son i dua, goza. Po, jo, pra sa po e... Po, shetë si ka, vështë do.